Dhe për të kthyer prap tek subjekti që flasim. Qeveria ka marrë një vendim ekstrem që ka rrjedhur si rezultat i dinamikës së një lufte që unë personalisht e kam filluar ditën që kam hyrë në politik kundër abuzimeve në territor dhe ndërtimeve pa leje dhe një lufte që ne e kemi angazhuar gjithnjë me të gjithë në mënyrë të barabartë, pa parë të dobët dhe të fortë. Se të fortët dhe kohës ishin ata që kishin pushtuar Parkun Rinia dhe Lanën dhe kështu me radhë në vite. Dhe në këtë rrugë ku kemi ngecur jo një herë, po disa herë dhe nuk do të sjellë këtu raste në dyert e gjykatave, të cilat sot e gjithë ditën mbajnë peng procese penale për ndërtues të caktuar dhe me siguri me padish nuk lejojnë organet përkatëse, inspektoriatin kombëtar territori që të bëjë shëmbjet e caktuara, gjë që na ka detyruar të mësojmë se si mund t'ia dalim. Mirë, vazhdon aktiviteti ku po flet kryeministri për ndërtimet pa leje.